Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinis Besa Shahini shprehu sot vendosmërinë për të dëgjuar me vëmendje çdo që dëshiron të kontribuojë në përmirësimin e cilësisë së arsimit të lartë. Ministri Shahini u shpreh se bojkoti dhe ultimatumet janë mjetet e nevojshme në këtë periudhë, kur e gjithë vëmendja jonë është tek arsimi i lartë. Shahini tha se do t'i inkurajojë të gjithë të kontribuojnë në rrugën e pakthyeshme që ka filluar në përmirësimin e eksperiencës studentore dhe cilësisë arsimit të lartë publik në Shqipëri. Për këtë qeveri dhe për mua personalisht, dëgjimi me vëmendje dhe respekt i kujdo që ka diçka për të thënë, na pëlqen apo s'na pëlqen, çka thonë është baza e punës dhe vendimarrjeve tona. Sot, por edhe gjatë ditëve të fundit, kam takuar grupe të ndryshme studentësh, pedagogësh, të cilët kanë shfaqur dyshime, sugjerime apo mbështetje për paktin për universitetin. Unë besoj që kjo është rruga e dur dhe do të vazhdojmë me çdo pedagog, çdo student dhe në çdo fakultet. Një grup pedagogësh më kanë nisur një letër për mbledhëse të diskutimeve që kanë patur me një grup më të madh pedagogësh nëpër fakultetet e tyre, me kolegët e tyre pra. Në momentin që letra erdhi në zyrën time, unë i mora në telefon dhe i ftova për një takim. Të dëgjoj me vëmendje mendimet e tyre për përmirësimin e organizimit dhe cilësisë së arsimit në universitetet publike në Shqipëri. Si pikë parë, i përgëzova për përpjekjet që kishin bërë t'i aktivizojnë dhe t'i mbledhin asamblet e pedagogëve, që janë organe vendimarëse në nivel fakulteti, dhe që ata më njoftuan nuk jam mbledhur asnjëherë për këto 3 vitet e fundit. Unë mendoj fuqishëm se në mënyrë që dhe ecim përpara, fuqizimi i strukturave ekzistuese demokratike nëpër universitete është mënyra më e mirë për përfshirjen e pedagogëve në diskutim dhe zgjidhjen e disa çështjeve që ata me të drejtin nënvizojnë, por që adresa e zgjidhjes nuk është gjithmonë këtu, por shpeshherë është tek universiteti. Ministri informoi edhe mbi takimin sot me një grup pedagogësh, të cilët sipas saj i nisën fillimisht një letër për mbledhëse të diskutimeve që kanë patur me pedagogë të tjerë nëpër fakultete. Ministri i Arsimit nënvizoi nismën e tyre për aktivizimin dhe mbledhjen e asambleve të pedagogëve, organeve vendimarrëse në nivel fakulteti, të cilat nuk janë mbledhur asnjëherë gjatë 3 viteve të fundit. Gjatë këtyre takimeve janë projektuar edhe nevojat infrastrukturore, me projekte konkrete që rezultojnë në përmirësimin e infrastrukturës në universitetet publike në Shqipëri.